Fitori është muaj kuqeziku, kombëtarja shqiptare luan një pjesë të mirë të fatit për në Euro 2024. Sfida ndaj Republikës Çeke është projektuar si një finale e madhe, por çfarë presim nga kjo ndeshje, si mund të luajë treneri Silvinho? Për gjitha këto kam kënaqësin që sot në Sport News të diskutoj me trenerin e mirë njohur Sulejman Starova. Profesor, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Është kënaqësi. Profesor, përpara se të diskutojmë për kombëtarin, doja të bëja dy pyetje shumë të shkurtra për temat më të nxehta që janë aktualisht në kryeqytet, në Tiranë. Partizani është përfolur që ka larguar trajnerin Zeki, që ka shitur për rreth 100.000 euro. Është një risi në futbollin shqiptar. Humbet apo fiton Partizani nga kjo marrëveshje? Është një situatë që unë jam ndjenjë të saj, është një situatë që jo serioze ndjedhur me marrëdhënie të trajnerit Zekit me klubin Partizani, sepse ishte ai që ka pranuar ofertën, edhe në mes aktivitetit nuk është serioze që të kërkon të largimin. Po kjo është një fakt që ka ndodhë dhe sigurisht që gjatë periudhës që ai është në kontratë, sigurisht që klubi Osijek jam ndjeni që ka kërku dhe po e përgjithshme është që nuk është mirë kjo lloj lëvizje, edhe pse Partizani po dëmë shpërblehet në një farë mënyrë, sepse tash i imagjinonit filloj një trener tjetër në mes aktivitetit, shu që nuk është gjojë mirë, po gjëra që ndodhin, s'kem që përnë. Nga ana tjetër, pezullim apo shkarkim, fakt është që treneri Tiranës nuk është më Orges Sheja, të duki drejt ky vendim për trenerin Sheje, bën largimi Shejit pak më të dobët Tiranën? Ky është një vendim që do respektu është vendimi i klubit, i presidentit, i cili e ka drejt këtë. Unë ditë them që periuda e Gjetë Shejit këtë Tirana ishte një periuda lavdishme, por ka një fund, ky fund ndoshta nuk ishte ky moment, por gjërat kështu shkojnë. Edhe fakti që Tirana fitoi një ndeshje shumë të rëndësishme të derbit klasik e ka lehtësuar situatën për të vazhduar punën me trajnerin Amata, që është si zëvendësues i cili mundet qëndrojë një kohë gjatë, mundet të jenë pasaj vendimet e klubit, po unë besoj se në kushtet në përgjithësi që jemi koshient në gjithë botën, në momentin kur skuadra nuk jep, ndrimi trajnerit aty është momenti më i vlefshëm për të ndruar trajnerin, se diçka nuk shkon, pra trajneri nuk merr përgjigjet e duhura dhe në këto kushte klubet në përgjithësi nuk kanë si ndrojnë lojtarët dhe ndrojnë trajneri. Në rastin konkret, Tirana kishte nga dy rezultate jo të mira, por që ndoshta mund të kishte pas edhe më pak durim për ta marrë veten, sepse Shej është një trajner dhe më dhe konfirmu që është një nga më të mirë që kemi na. Profesor, dhe një pyetje e fundit për saj përket saj teme, ti një të dy shumë mirë të dyja klubet. Ky kalimi i Shej të Partizani, sepse është faqur si një mundësi, a do t'ishte dakord me një levizit e tilë? Ne jemi një futbol profesionist, apo jo. Edhe ne kemi pa në gjithë botën që kalon nga Juventus ke Interi, që dhe temi armisia në thonjë zashme, më e madhe se kene edhe, kemi pa gjatë gjithë kohës, ndrime trajnerësh, lojtarësh, kështu që në kuadrin po ta shohim si profesionist nuk ka asnjë gjë të keqe. Është një vlerësim që i bëm Partizanin, nëse e marrim me mirëqenë se mund të jetë edhe vetëm fjalë, po. Nuk shoh në gjë kështu të jashtëzakonshme. Profesor, flasim pak për kombëtaren shqiptare tani, në pret një sfidë e vështirë, por dhe shumë rëndësishme për ballë Republikës Çeke. Çfarë emocioni të përcjell kjo ndeshje? Shikoj, po të bëjmë një... Ne jemi në moment shumë të mirë ku shifet që ne jemi si një kundërshtar i barabart me një skuadër që ka vite që është pretendente, që është prezente në Kupat e Europës, në finalet e kampionatit botëror. Pra ky është momenti për të gjithë që të kuptojmë që kemi një kombëtare që ka një perspektivë shumë të madhe dhe jemi shumë afër kualifikimit, por vështirësia është si për ne edhe për kundërshtarin. Që duke thënë këtë si për ne vështirësia, si për kundërshtarin, nën kuptohet pra se sa mirë është gjendja e kombëtarës tonë. Po futbolli është i tillë, na duhen pikë sa më shpejt për të siguruar kalimin në Gjermani me objektivin që kemi dhe le të shpresojmë që të kemi edhe çik fat sepse fati duhet çdo skuadër. Profesor, presidenti Duka u shpres se presioni i ka lënë çekist tashmë. Mendon se jemi të pjekur mjaftueshëm për sfidat e tilla? Që të pretendosh kosh në finale në një kalim qoftë për këto trofet e mëdha në Europë, për botë, domethënë ti do të përballesh me këto lloj sfidash. Presion kemi ne, presion ka kundërshtari, sepse bëhet fjalë për një ndeshje 90 minuta që është i çiksi vendimtare.
vendimtaren në sensin që nëse fitojmë ne jemi shumë afër, ajo zvoglohet ajo vështirësia. Po në të njëjtat pozita është edhe kundërshtari, se kundërshtari vjen të lykën edhe sigurisht që presioni është i dyanshëm dhe një gjë është futbolli, duhet që ne vazhdojmë të japim kombëtare, të japim këtë që ka gjën më të mirë që thotë Silvinho, që është fryma e grupit, që e kemi maksimal, kemi konkurencën, kemi çdo post dublum, përballojmë dëmtimet ose dënimet e të gjithë lojtarëve, se i përballojmë sepse kemi armë i brez tash që lojtarët po luajnë kudo në Europë, janë në gjendje të mirë dhe le të presim që të kemi edhe çik fat se fati duhet. Profesor, a bëhen llogari në sfida të tilla, do të bëj trajneri Silvinho llogari pra timi të kënaqur të paktën me një barazim? Kur ndërtohet strategjia e ndeshje, kur përgatitet ndeshja, përgatitet gjatë gjithë kohës që janë në dispozicion dhe kjo është një opinion i sportdashve, le të themi, se do luajmë për kështu, do luajmë për ashtu. Tani përgatitet për çdo lloj. Ti mund të përgatitesh për këtë gjë apo jo? Pa pritmas ti e shef veten, përgatitesh që të mbrohesh mirë, të luash me kundërshtun, pas 5 minutash, po imagjinojmë ke bër gol dhe ndryshon ajo strategji. Skuadra përgatitet për të gjitha situatat që krijohen lojës. Sigurisht që ne duhet bëjmë kryesorin që kemi shpirtin e garës, topin e ka kundërshtari, ne duhet marrim pjesë me gjithë skuadrën siç e kemi bër në fazë defensive, mos i krijojmë kundërshtarit asnjë lloj mundësie të krijojë rast për gol. Dhe pastaj gjej mundësitë tona nëpërmjet lojës që edhe të godasim kundërshtarin. Profesor, në këtë sfidë, por edhe në miqësore, do të na mungojë një lojtar siç është Ismaili. Hap shumë punë, po themi në prapavi me Gjimshitin, sepse kishin krijuar në dyshe shumë të mirë në mungesat e të kumbullës. A mund të kemi probleme në repartin defensiv? Kush mund të jetë në këtë moment partneri ideal i Gjimshitit në mbrojtje? Për këtë më të mirë e di Silvinho, e di stafi teknik. Po, fakte drejta që kanë tregu që ne kemi përballu këto lloj situatash. Le të them kokën jo shumë larg, ta kthem kokën në Poloni. Kishim mungesën e Gjimshitit, kishim shumë mungesa dhe lyti shumë mirë kumbulla. Apo jo. Kështu që për të folë konkretisht si flet Silvinho dhe stafi vet. Ideja e përgjithshme e kësaj pyetje për të përgjigjur është pra që ne kemi dublu postet, e kemi thonë që fillim. Kjo është forca e grupit. Dhe u mendoj që kushdo që ka hyrë edhe nga stoli ka bërë rolin e titullarit edhe kanë e gjithë lojtarët që jemi deri këtu ku jemi tashti janë kanë dhënë maksimumin e tyre. Starova Shqiprin po e udhëheqin lojtarë si Hasani, Kristian Aslani, Bajrami, si duhet të ndihet tani trajneri Edi Reja që nuk i besoi këtyre lojtarëve, i kishte aty në dispozicion, por nuk arriti që t'i jepte kurrë besimin e duhur. E kuptova qëllimin e pyetjes, unë jam kundër kësaj për dhënë një përgjigje tjetër që edhe Edi Reja ka bërë një punë të mirë ke kombëtarja. S'duhet të harrojmë rezultatet, duhet kemi memorien. Kemi dalë vend par grup Conference League apo jo? 70% e ekipit janë lojtarë që ka marrë Edi Reja. Dhe në kushtet kur lojtarët, ky është momenti i Hasanit për shkakun që është një nga ato që po na udhëheq, ishte momenti vet për ata shtij që t'i japi maksimumin. Ka një moment lojtari dhe një moment ku ndërtohet skuadra, një moment i rritjes vetë lojtarit, kështu që nuk shoh në një gabim në të kaluarën, ku nuk kemi bërë si gabim. Profesor, nga ana ti të rikthehet pas një viti Armando Broja, a mund të ndryshoj Broja balanca tani në skuadër me rikthimin e tij? Mendon se trajneri Silvinho mund t'i besojë nga minuta e parë? Ky është një vendim që e merr Silvinho dhe asnjëri tjetër, ai është për vendimarrjen. Është një vlerë shtuar rikthimi i Brojës, se është kthyer direkt me gol me lojtar formacionin ke Chelsea apo jo, kështu që janë gjitha mundësitë. Tashti se lun nga fillimi, se lun më pas rëndësi ka që e kemi dispozicion, trajneri kanë dispozicion të bëjë zgjedhje më të mirë. Ai përgjigjet për zgjedhjet, ai përgjigjet për çdo gjë për rezultatin, kështu le të shpresojmë që zgjedhjet më të mira dhe që edhe Broja të japë kontributin e vet, domethënë në këtë qëllim që kemi, këtë objektiv për të kaluar grupin. Starova, nëse do të ishe trajneri kombëtarës qoftë edhe për një ditë, kush do të ishte treshja e sulmit për ty? Treshja e sulmit nuk bëhet më letër. Treshja e sulmit patjetër do kalojë që duhet ta kesh skuadrën stërvitjet, shikosh, pavarësisht kontrollit që bën gjithë lojtarëve me skuadrat ku luajnë, por vendimtarja pra është ajo që trajneri kur e ka skuadrën do të stërvit. Një trajner që është jashtë, qofse edhe ka licencën si trajner, nuk mund të thotë se kush është treshja më e mirë. Profesor, nëse do të ishit në vend të presidentit Duka, a do t'i rinovoni trajnerit Silvinho kontratën sigurisht përpara sfidës ndaj Çekis? Unë nuk mendoj se është një problem rinovimi i kontratës. Sigurisht që trajnerët
me punë e tyre rrisin vlerat e tyre, edhe monetare, dhe i thashtë si vinjër është në rrugë në barë, edhe i ka marë satisfakcionin e ti, me siguri që në rase ne shkojmë dhe urejmë që të shkojmë në Gjermani, vlerat shtohen, se kjo është regulli i profesionizmit, këpdo? Kur një lojtar rrit nivelin e vetë, kërkohet rrit pjasën, rrit vlerën e ti, po kështu dhe trenerat, kur kanë rezultat, rritet pjasa, që mund tjetë ose pa përbalush me shifra që mund tja frohet ose përbalush me nga ne, ajo varet ashtë si të shkoj. Kjo sfida ndaj Republikës Çeka, mund të nga dërgoj në Gjermani? Për të respektu rezultatin, po me 99.9% me fitoria me Çekët, po sepse do respektojmë atë që nesë në rehojt në specializat, themi që kemi sigur të me ishru të faroje. Apo jo? Shu që po desohet shumë rruga për të shku në Gjermani. Edhe një fundit, dua një parashikim, si mund të dali kjo sfid? Si mund të dali, unë nuk jam këshu, nuk i gjej këto parashikimet, po... Atër duhet fundur të që të dali e kjo? Uroj, jo, s'ma ze goja dhe te, po uroj që të marim rezultat pozitiv. Kemi dy avantaje, e mira është fitojmë, po minimum i rezultatit pozitiv është barazimi. Profesor, unë të falenderoj që ishe sot në sport. Edhe unë juve që këna i si. Falenderit.